me kolegun Igli Çelmeta për të mësuar më shumë detaje se cilat janë referencat në fakt edhe nga policia për këtë ngjarje, e cila ka mbërritur në vendin e ngjarjes dhe sigurisht ka të dhënat e para. Më njoftoni lutem regjia kur të jetë kolegu Çelmeta gati për komunikim, Igli? Përshëndetje Marcela. Igli, mirëmbrëma. Të lutem cilat janë detajet që ke mundur të mësosh nga policia ndërkohë që aktualisht jemi live me pamjet që vijnë nga vendi i ngjarjes. Kolegu Elidon Drega na i përcjell, shiriti policisë vjen të jetë atje, ndërkohë që na duhet pak çaste për të kuptuar nëse trupi i shtrirë i viktimës është ende në buzë të derës së dyqanit ku ka ndodhur pikërisht ky atentat. Por ndërkohë që kemi pikërisht këto pamje, kam kolegun Çelmeta për të mësuar detajet. Igli, çfarë ke mësuar më shumë për këtë ngjarje të rëndë? Viktima ishte Nikolin Marku Lekstaka, rreth 42 vjeç, baba i tre fëmijëve, i cili ka qenë në ambientin e një marketi në fshatin Balldren, ka bler një pjesë të shkurtër dhe pas ka dalë nga marketi, është qulluar me breshëri plumbash. Dyshohet që autorët e ngjarjes kanë qenë dy persona dhe kanë lëvizur me një automjet, janë rafruar drejt 42 vjeçarit Nikolin Marku dhe kanë qulluar me breshëri plumbash duke e lënë të vdekur në vend. Këto janë burime policore të paraprake dhe dyshohet që autorët e ngjarjes janë dy persona dhe janë afruar dhe kanë qulluar me breshëri plumbës 42 vjeçarin i cili sapo ka dalë nga ambientet e një dyqani ku ka bler një pije freskuese, është qulluar me breshëri plumbash. Grupi hetimor ndodhet në vendin e ngjarjes dhe ka marrë në pyetje të vetmen dëshmitarët e ngjarjes, i cili ka qenë shitës në dyqanin ku është futur 42 vjeçari Nikolin Marku Lestaka, i cili ka treguar që ka parë një automjet me dy persona që është afruar dhe ka qulluar me breshëri plumbash drejt 42 vjeçarit Nikolin Marku Lestaka dhe më pas ky automjet është larguar me shpejtësi nga vendi i ngjarjes. Ka dhënë detaje për sa i përket automjetit, ngjyrës apo ka parë persona kanë qenë maskuar ose jo, Igli? Sipas informacioneve paraprake dhe dëshmisë paraprake nga shitësa e dyqanit, dyshohet që personat kanë qenë të maskuar, njëri ka pasur rolin e shoferit dhe një person ka qëlluar me armë zjarri drejt 42 vjeçarit, i cili mbeti i vdekur në vend. Këto janë informacione paraprake sepse ngjarja sapo ka ndodhur, grupi hetimor ndodhet në vendin e ngjarjes, ka sekuestruar të gjithë kamerat e sigurisë në zonë dhe kamerat afër dyqanit dhe lokaleve rreth vendit ku ka ndodhur ngjarja dhe pritet fshirja e kamerave të sigurisë për të pasur një identitet më të saktë të personave apo autorëve të këtij krimi të rëndë, i cili sapo ka ndodhur në fshatin Balldret të Lezhës. Sa i përket të shkuarës së viktimës, është baba i tre fëmijëve dhe nuk dihet nëse ka precedent të mëparshëm penal. Sipas informacioneve paraprake, dyshohet që nuk ka precedent të mëparshëm penal. Pista kryesore që po heton policia, edhe pse është ende herë sapo ka ndodhur ngjarja, është për motive gjakmarrje. Duhet të themi nuk duhet të nxitohemi pasi sapo ka ndodhur ngjarja dhe policia ende nuk ka mbledhur të gjitha provat e rëndësishme materiale dhe dëshmitë e duara për zbardhjen e kësaj ngjarje, por ajo që dihet saktësisht është që autorët kanë qenë dy persona të cilët kanë qëlluar me armë zjarri drejt 42 vjeçarit duke lënë Igli, të tepër në vend. A ka qenë viktima në shënjestër pra të autorëve të këtij atentati në vëzhgim apo ka qenë në një moment i rastësishëm? Grupi hetimor, sipas komunikimeve që kanë pasur dhe burimeve policore, dyshon që viktima është ndjekur gjatë gjithë ditës së sotme nga autorët e këtij krimi të rënd. Dyshohet që është nga mëngjesi i sotëm deri në momentin që ka ndodhur ngjarja, viktima është ndjekur nga autorët dhe dyshohet që 42 vjeçari është pritur momentin që ka qenë i vetëm kur është futur në ambientet e dyqanit në fshatin Valdre dhe në momentin që ka dalë jashtë dyqanit ku ka qenë vetëm, është qulluar me armë zjarri. Pra ka dyshime që viktima është vëzhguar gjatë gjithë ditës së sotme nga autorët e krimit, por siç e thash, janë dyshime paraprake, informacione paraprake nga grupi hetimor dhe dyshohet që ngjarja ka ndodhur për motive gjakmarrje, por pritet që policia e shtetit të dalë një deklaratë zyrtare rreth ngjarjes, edhe pse ka dalë një informacion paraprak, do të ketë një deklaratë më të zgjeruar rreth rrethanave dhe dinamikës së ngjarjes, si ka ndodhur ky atentat, kjo ngjarje rënd në fshatin Balldre rreth pak minuta më parë, ku mbeti i vrarë 42 vjeçari Nikolin Marku Lekstakaj, pra vetë ndjehemi Lekstakaj, na kujton që është një fis i cili është në hasmëri me fisin Nikula dhe para pak muajsh ndodhi edhe vrasja e biznesmenit Nikula në ambientet e lokalit të tij, por këto janë vetëm informacione rreth të shkuara së fisëve, ende grupi hetimor po heton rreth ngjarjes dhe
apo mbledh provat e rëndësishme materiale rreth ngjarjes së rënd, siç janë kamerat e sigurisë në zonë, ku ka kamerat të cilët kanë filmuar lëvizjet e automjetit dhe me anë të identifikimit të automjetit dhe targave të automjetit mund të shkohet drejt autorëve, po ashtu edhe dëshmitë e personave të cilët kanë qenë dëshmitarë okular të kësaj ngjarje të rënd. Mirë, Idli, do të presim informacione edhe nga ti për të mësuar të tjera detaje dhe sigurisht nëse do të ketë lëvizje apo do të ketë njoftime nga policia për automjet i cili mund të digjet në afërsi të zonës. E kemi parë këtë skenar në shumë nga atentatet e kohëve të fundit, ku një automjet i përdorur kryesisht nga autorët e atentatit digjet dhe më pas edhe provat bëhen atje shkrumbehi. Mirë, do të presim edhe komunikimin nga Igli nëse do të ketë informacione të tjera nga policia. Do të shkojmë edhe një herë live tani me pamje të drejtë për drejta nga vendi i ngjarjes. Nga vendi i ngjarjes, pamjet e drejtë për drejta po e shihni ndërkohë edhe në ekranin e News 24, po Elidon, edhe një herë të përshëndes.